Ah, moj Veronë, moj Veronë. A peshe, moj gru. Sot trunën e ka hongër kjo, mas mra me shkoj e u sjele, u pështjele, u pështjele, kërtë në sahon të emin. Qa, po, a pianisën e me hongër? Pa i pianisën, po, op. Po, doj. Uo, hajde dhe. Po, na fa ka lijeta. Uo, doj, pa e një gjolla që shenja. Po, minjër, be, pa, mujtë një, pa, si, ja, që shia, që o, Allah, minjër. Hajde, ma se nga gjete, ungju. O, pa shazë, dhe nga po më një herë. Dhe nga po më një herë, që që ma që tazë? Sko lidhë dojë, a i si dipit e dojë, dojë. Hajde, byrëm. Këtë në herë theshin vjehren celin. Hajde, byrëm, hajde, byrëm. Hajde, byrëm, mirë se të ta prusë, ote, hajde, byrëm. Merë, merë nusë a dojës, merë. Merë nusë a dojës. Por, zhërë të ndoj ku e mërë atë mërë atë mërë? Doj ras, një e barkën e mësën vetë ku e mërë. Që doj me ras, ku? Po ku e mërë atë mërë atë mërë? Doj, apë dhe me ditë. Kjo është që e pulla kër e trusha, onë që i thesha e atë hongshin që atë hongshin.